E për të analizuar edhe më në detaj situatën dhe nga perspektiva amerikane, kemi në linjë të drejtë për drejtë analistin politik, njërësh specialist i zhvillimeve ndërkombëtare në Washington, Drilon Gashi. Zoti Gashi, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje Drilon, sini. Atëherë, natyrisht, duke pasur perspektivën tuaj nga SHBA, fokusi edhe i diskutimit dhe pyetjeve shkon po ashtu në ndërlidhje me Amerikën, cilin drejtim kisha me thënë, po e ndjek SHBA karshi zhvillimeve në Kosovë, si i keni pa ato mesazhe që janë thënë deri më tani publikisht, jo se kanë qenë ndoshta edhe të shumta. Ashtu është Drin, fillimisht ato porosin që kanë arë nga SHBA-t janë ngjashme me ato që kemi dëgju nga prokurorët të ndryshme të BE-s, përfaqësuesit të ndryshëm të BE-s, cilat thonë se duhet ulen tensionet nga dyja palët, dhe se dialogu është rruga e duhur për të kaluar këto lloj sfida cilat po shohim sot në veri të Kosovës. Ato janë ato që mund të jenë kuptuar publikisht, ndërsa natyrisht në Kosovë është një bindje se kurdo se Kosova ndërmerr veprime sikur ajo të vendosjes masat reciprocitetit apo dërgimit të forcat speciale të policisë, duhet kishte pasur një lloj pajtimi para prak, një lloj pajtimi qoftë në heshtje nga SHBA-ja që të vazhdohet me një aksion të tillë. Unë jam me mendimin që ka ekzistuar një lloj pajtimi i tillë, por ajo nuk do të thotë se tash Kosova nuk do të duhet të bashkëpunoj shumë afërsisht me SHBA-t përsëri, që të shikojnë se si të dalin nga këngërç, pra nga situata që është kriju. Pra ju konsideroni se tensionimin e situatës nga serbët. Nga ajo që është thënë publikisht, natyrisht, çdo mesazh mes rreshtave ka edhe kuptimin më të thellë, konsideroni se ka pasur një pajtim për gjitha këto veprime, pasi është diskutuar shumë në Kosovë se a ka ekzistuar koordinimi. Ashtu është, unë besoj që në një farë forme është praktik normale që të ekzistojë koordinimi, tash nuk e di se në cilën shkallë, nuk e di në fakt se si mund të jetë komunikuar, por do të dyshoja shumë që qeveria do të merrte një mas të tillë pa pas një lloj bashkëpunimi me SHBA. Tash besoj që sfida e SHBA-s e Kosovës tani e tutje është që të bindë BE-n SHBA-t, që në fakt nuk kemi të bëj këtu me një situatë ku të dy palët përndërmarin veprimet e njëjta. Në fakt, dërgimi policisë Kosovës në veri ndonë se pëndonë në një pjesë të Kosovës në cila gjithnjë është e ndjeshme, nuk mund krahasohet me një Serbie cila thotë që i ka forcat ushtarake në gjendje gatishmërie për luftë. Kështu që ky lloj barazimi në fakt e dëmton edhe dialogun, sepse ja jep Serbisë një farë forme ndjenjen se ajo mund të tensionoj situatën edhe në këtë mas, edhe ku ka ushtrin në kufi, dhe të mos marrë ndëshkimin që unë dhe shumë kush besoj që është i merituar, edhe që të thuhet se kjo nuk është fare një çështje e mbrojtjes apo ushtarake, është një çështje e vendosjes ligjit, është një çështje e një mase reciproke që gjithë ne mbasi do të dënim që të mos ekzistante fare, por që do të në këtë moment qeveria e Kosovës ka vendosur që kjo është e vetmja mënyrë se si të filloj të ndroj qasjen e Serbisë karshisaj. Mirë po, nga Gabriel Escobar, ndihmë sekretari shtetit në Amerikë për Evropën Jugledore dhe Qëndrore, ka pas një deklarat që ka thënë se nuk ka nevoj të dërgojmë forcat speciale në një vend ku është këfori. A është ndështëta kjo gju diplomatike SHBA-s për të edhe mëse cënu autoritetin e BE-s që gjithmonë e ka atë kompleksin në raport me SHBA-n? Po, në fakt, besoj që ka përshohim tash nga SHBA-t në përgjithsi është një lloj përkrahje e qëndrimit BE-s, një lloj pranimi që BE-ja këtu është në udhëheqjet e këtij procesi, mirë po për fat keq ka shumë mungesa
në qasjen e BE-s, në nivelin e ndërsimit për shoftë për integrimin evropian sot për shkak të mungesës së perspektivës BE-s. Kështu që SHBA-t më shumë fakt mbase do të arrinin nëse do të ktheheshim me një qasje më tepër nga SHBA-ja që do të shtynin BE-n dhe jo që të qëndrojnë më pas. A mund presim intensifikim të prezencës së SHBA-s në proces? Pasi Peter Stano e tha se zotëri Escobar nuk do të jetë në takim, por shumë media në Kosovë kanë konfirmuar nëpërmjet ambasadës këtu se Escobar megjithatë nesër do të jetë në Bruksel. A sjell kjo një momentum të ri dhe një intensifikim të prezencës amerikane duke pasur se situata është më e tensionuar se zakonshëm? Po, dhe në fakt, unë do të doja dhe sigurisht shumë nga një do të donim që zoti Escobar, diplomatë amerikanë të ishte aty në takim nesër, sepse gjithnjë ajo e bën procesin më të barabartë për Kosovën dhe e ndihmon edhe duke dhënë një lloj shtytje BE-s, që po vjen keq që tashmë nuk besohet që zoti Escobar do të jetë aty, mirë po besoj që edhe jashtë takimit të drejtë për drejtë do të ketë një interesim më të madh amerikan për këtë çështje në ditën e vijim. Edhe vetëm do të kujtoja se edhe në të kaluarën ne kemi parë se qeveritë të ndryshme të Kosovës kanë dërguar forcat speciale në veri për të mbajtur rendin dhe ligjin. Në fakt kjo është një lloj ujdije, një lloj pajtimi edhe me KFOR-in se Kosova mund ta merr këtë hap që të mbrojë sigurinë atë pjesë të ndjeshme të Kosovës. Natyrisht ndryshe do të ishte nëse Kosova do dërgonte ushtrinë e saj, gjë që për momentin nuk është pjesë e si thosh planet për sigurimin e asaj pjese për shkak të prezencës KFOR-it dhe NATO-s. Kështu që nëse ne shohim ne domethënë mund të kritikohet gjithsesi aksioni policor, por nuk është një diçka e paprecedent. Është një diçka që ka ndodhur edhe më herët, sidomos kur janë ndjekur pikat kovitare. Kemi pas këtë në 2008, kemi pas edhe në vitin 2011 me pikën kovitare në Jarinje. Por që nga ana tjetër çka nuk kemi parë është që Serbia të sjell forcat kaq afër kufirit me Kosovën, që ajo të thejë të shkelë marrëveshjen e Kumanovës duke afruar kaq shumë forcat e saj. Kështu që do duhet tash një përpjekje e Kosovës për ta treguar se këtu nuk ka të bëjë me një qasje të njëjtë të dy anëve, se Kosova gjithsesi ka të drejtë. Por në anën tjetër, unë drejtë e përshëndes faktin që ministri i brendshëm dje tha që Kosova është e hapur për të bërë marrëveshje këtu. Biles ka pranuar një propozim që të parin nga KFOR-i, që ata ta zëvendësojnë forcën e trupave speciale të policisë. Dhe në këtë formë, Kosova ka treguar një lloj gatishmërie për të vënë ose për të kthyer në normalitet gjendjen atje, gjë që nuk kemi parë nga Serbia. Sigurisht ata tash po kërkojnë që të arrijnë më shumë, po kërkojnë një lloj presioni që të fitojnë diçka më tepër në dialog. Ose mundet që nuk do të lëshojnë pesë sepse dinë që qeveria Kosovës e udhëhequr nga vetëvendosja ka zgjedhjet shumë shpejt dhe ata nuk duan të bëjnë asesi diçka që e ndihmon kundërshtarin e tyre politik, në këtë rast kryeministrin Kurti. Pra thuani se dhe zgjedhjet mund të kenë ndikimin në atë që pritet të ndodhë nesër në Bruksel? Mendoj se këtë në Kosovë është analizuar më tepër në... Pas edhe në Kosovë diskutohet nga perspektiva tjetër se edhe aksioni mbase mos është iniciuar duke qenë zgjedhjet afër, pra zgjedhjet po përmenden nga të dyja palët, nëse mund të themi kështu. Po, unë këtë rëfimin për nga një pjesë e mbase analistëve për çdo veprim të qeverisë thuhet se bëhet për shkak të zgjedhjeve. Kështu që unë ndoshta dhe Judrin edhe gjithë mirëpresim kur të mbarojnë zgjedhjet, sepse tani për 4 vite nuk do të kemi zgjedhje, nuk mund të jetë ky lloj shpjegimi. Nga ana e Kosovës nuk besoj që ai është arsyeja. Ishte arsyeja besoj zbatimi i një marrëveshje të cilën qeveria ka parë se është në interes të Kosovës, se që ka rrjedhë nga dialogu, në fakt edhe që
të filloj edhe të zbatoj shumë nga marrëveshjet që nuk më zbatuan nga dialogu. Unë ashtu e kam parë, por nga ana e Serbisë shoh qëllimin që ata duan të shohin se sa larg mund shkojnë në minimin e suverenitetit të Kosovës. Duan të dinë se sa larg mund shkojnë me veprat e tyre pa një ndëshkim të BE-s të SHBA-s, por duket se edhe ndaj kësaj qeverie të Kosovës në veçanti, që ka një shumicë të sigurt në kuvent, duan në një formë apo tjetrën të dobësojnë politikisht, qoftë edhe në këto zgjedhje, por edhe në përgjithësi, sepse po shohin se ka një qasje tjetër ndaj Serbisë prej se ka ardhur kjo qeveri në pushtet, dhe mbase atyre nuk po ju konvenon dhe po mendojnë që ta minojnë edhe atë pozicion politik të Kosovës. Ok, zoti Gashi, faleminderit shumë për këtë perspektivë nga SHBA-ja rreth kësaj çështje. Natyrisht do të jemi në kontakt të vazhdueshëm, pasi është një çështje në zhvillim. Faleminderit një gjë, nëse mund të shtoj për fund. Patjetër. Jam munduar këtu drejt që të rekomandoj shqiptarë amerikanët, po fakt kjo nuk vlen vetëm për shqiptarë amerikanët, po që njerëzit kur shohin pamje të tilla shqetësuese në Kosovë, të reagojnë tek përfaqësuesit e tyre, tek senatorët, kongresistët, të lobojnë pra, që kur një vend, Serbia, kërcënon Kosovën, ata të luajnë rolin e tyre edhe vetanak, për të lobuar dhe për të sjell atë qasje amerikane që ata duan. Ka nisë diçka të lëviz në këtë drejtim pas thirrjes që e keni bërë? Ka pasur pak lëvizje nga anë të komuniteteve ndryshme në shtetet ndryshme të SHBA, që është pozitive. Mbase, unë nuk mendoj se kjo do ta bëjë dëllimin në këtë rast, por mendoj se si praktik është mbase shumë e nevojshme që të luhet përsëri ai rol i madh në lobim, sidomos në SHBA. Po. Që ne kur të flasim unë e ju edhe të tjerët të shohim një qasje amerikane, një politikë amerikane që është edhe sforcuar nga porosi që vinë nga komuniteti këtu. Okej, zoti Gashi, faleminderit shumë për kohën dhe kontributin që jepni edhe nga atje për Kosovën. Faleminderit shumë. Ishte pra Adrilon Gashi, analist politik dhe jo vetëm rreth zhvillimeve në Kosovë nga perspektiva amerikane, derisa shkojmë tani me zhvillimet në